Përshëndetje të nderuar shikues dhe mirë se vini në edicionin informativ këtu në Blu Televizion, ku do të ndjekim së bashku zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Nisi me aktualitet. Një situatë tensionuar është regjistruar këtë të hënë në kantierin e ndërtimit të aeroportit të Vlorës, ku janë shënuar përplasje mes punonjësve të kompanisë Mapco të biznesmenit Begjet Pacolli, nën kontraktorëve të saj dhe personelit të sigurisë të kompanisë A2 Group. Një situatë e tensionuar është regjistruar këtë të hënë në kantierin e aeroportit të Vlorës, ku janë shënuar përplasje mes punonjësve të kompanisë Mapco të biznesmenit Begjet Pacolli, nën kontraktorëve të saj dhe personelit të sigurisë të kompanisë A2 Group. Sipas informacioneve, punonjësit e kompanisë së Pacollit kanë tentuar të hyjnë në ambientet e aeroportit për të vijuar punimet, por janë përballur me kundërshtimin e forcave të sigurisë që ruanin kantierin. Situata ka shkaktuar tensione dhe debate mes palëve, ndërsa përfaqësuesit e Mapcos kanë kërkuar të futen në brendësi të kantierit, duke argumentuar se po zbatojnë vendimin e gjykatës së lartë. Përplasjet nisën fillimisht në hyrje të kantierit mes punonjësve të sigurisë dhe përfaqësuesve të Mapcos, ndërsa më pas tensionet vijuan edhe në brendësi pranë zyrave të aeroportit. Prej disa javësh, përfaqësues të Mapcos kanë qëndruar jashtë kantierit duke protestuar dhe kërkuar rikthimin në punime. Situata e tensionuar u rikthye sërish të hënë me përplasje mes përfaqësuesve të dy kompanive dhe personelit të sigurisë. Mbetet për të parë se çfarë zgjidhje do të gjendet për vijimin e punimeve në kantierin e aeroportit të Vlorës, ndërsa palët vijojnë të mbajnë qëndrime të kundërta mbi administrimin dhe ecurinë e projektit. Administratori i kompanisë Mapco, Selim Pacolli, ka konfirmuar se veprimet e ndërmarra janë një zbatim i vendimit të gjykatës së lartë. Sipas tij, edhe pas mbledhjes së asamblesë së përgjithshme të kompanisë zhvilluar një javë më parë, është vendosur që punimet e aeroportit të vijojnë me qëllim përfundimin sa më të shpejtë të këtij projekti. Situata është tensionuar këtë të hënë në ambientet e aeroportit të Vlorës, ku u shënuan përplasje mes përfaqësuesve të kompanisë Mapco, nën kontraktorëve dhe rojeve të sigurisë. Sipas informacioneve paraprake, punonjës të kompanisë Mapco kanë nxjerrë me forcë nga zyrat e aeroportit personelin që ndodhej aty, e më pas kanë hyrë në kantier me qëllim vijimin e punimeve. Situata u shoqërua me tensione, ndërsa në vendngjarje ka patur edhe pranit forcave të policisë. Administratori i kompanisë Mapco, Selim Pacolli, ka konfirmuar se veprimet e ndërmarra janë thjesht zbatimi i vendimit të gjykatës së lartë. Ai bëri të ditur se edhe pas mbledhjes së asamblesë së përgjithshme të kompanisë zhvilluar një javë më parë, është vendosur që punimet në aeroport të vijojnë me qëllim përfundimin sa më shpejt të projektit. Në fillimisht më lejoni që t'ju përshëndes juve si media për çdo lajm të cilin e keni dhënë, për çdo informatë të cilin e keni bërë të teleshikuesit të juaj, dhe ne sot e zbatuam vetëm një vendim ligjor që është i gjykatës së lartë dhe vendimin të cili pason në marrjen e para një jave, që është mbajt asambleja e përgjithshme e Mapcos, njëkohësisht të dy grup, që është e vijas, dhe ne po zbatojmë vetëm ato dy urdhra dhe sot, si fakti asaj, jemi sot në kantier dhe ne do të vazhdojmë punimet tani tuti që ky kantier, ky aeroport duhet të përfundoj sa më shpejt që është mundur dhe të kthehet në shfrytëzim qytetarëve të Vlorës dhe qytetarëve të Shqipërisë. A2 Group është partneri yni dhe ne do të bashkëpunojmë me ta, ne do të zgjasim dorën e bashkëpunimit, gjë që është obligim i yni, po edhe i tyre, që ne duhet ta ruajmë njëri tjetrin dhe ta asistojmë njëri tjetrin, duke pas parasysh që aeroporti i Vlorës ka dy entitete, siç është punimet e infrastrukturës horizontale dhe ato vertikale. Vertikale janë pallatet të cilat janë mbi tokë të ndërtuar, si është terminali, është kulla kontrollit, është objektet e policisë, të doganës, të zjarrfiksit dhe të tjera, dhe është pista me punimet e veta për cilësitë të cilat i kanë. Dhe në këtë pikë ne duhet bashkë të gjejmë gjuhën e komunikimit dhe të mbarojmë punimet aq sa është e mundur më shpejt. Kemi detyrime kontraktuale, kemi mbi të gjitha detyrime morale ndaj qytetarëve të këtij regioni, po të gjithë qytetarëve të Shqipërisë, nga se ky aset do të paguhet nga
taksat e atyre qytetarëve. Nuk ishte e arsyeshme në asnjë mënyrë që të pengohet për mëse 2 muaj ditë që mos të futim të mbarojmë punimet dhe detyrimet kontraktore. Unë do të flas për detyrimet e tona kontraktore që janë ato të terminalit dhe objekteve përcjellëse, dhe në këtë rast mund të them që ne na nevojiten maksimum 30 ditë, jo më shumë, maksimum 30 ditë, duke përfshi edhe certifikimin e aseteve të tjera të cilat instalohen këtu. Sa i përket punimeve të pistës dhe është taksivej ose është aproni. Pacolli deklaron se kompanisë 2A Group do t'i kërkohet bashkëpunim për një qëllim të përpashkët, vijimin dhe përfundimin e punimeve në aeroport. Ai thekson se deri më tani puna nuk është kryer në ritmet e duhura dhe se nuk e kupton qëndrimin e kompanisë Via për largimin e njërit prej nën-kontraktorëve. Sipas tij, MAPCO është koncesionari i projektit dhe garanton të gjithë kushtet për vijimin e punëve në kantier. Pacolli shton pashtu se nën-kontraktorët duhet të vijojnë punën duke marrë parasysh edhe gjendjen në të cilën është lënë projekti, ndërsa ai thekson se aeroporti duhet të përfundojë e se askush nuk duhet pendojë asnjërin prej kompanive në realizimin e punimeve. Ne i bëjmë me dije qytetarëve të Shqipërisë se sjellja e tillë bllokuese e asaj që quhet Via me ligj, nëse njëri nga koncesionarët ose ortaket nuk është pjesë e asaj kompanie, aja e humb fuqinë vendimmarrëse dhe si e tillë aja nuk ka asnjë detyrim ligjor, asnjë fuqi ligjore që të merë në raport me ortaket. Aja duhet vetëm të zbaton rregullat, ligjet dhe vendimet të cilat i sjellin ortaket ose koncesioneri. Është me keqja që ditëve të fundit, çfarë është vërejtur, kur ata e pan ortaket e tonë që gjykata e kthej të drejtën e menaxhimit ke Macro Construction, filluan shpërdorimin e fondeve të gjitha të cilat kishin ngelur aty dhe të fusin në obligim Vian, në obligime për afër 15 milion euro për flasim. 15 milion euro, nuk është 1 milion e gjysmë. Është keqpërdorim klasik që ne e kemi ankimu automatikisht pranë organeve të drejtësisë në Tiranë, vendimet e tilla abuzuese dhe pretendimet e tilla që duhet Via të futet në obligime. Ne e bëjmë inspektimin, mos them general, mirë po aja çka është vizuele, shihet që nuk ka ndonjë dallim, s'pako ato që mund ta vrinë, po bëjmë auditimin secili vetë nga nën-kontraktorët që kemi, shikojnë asetet e veta, shikojnë mekanizimin e vet që kanë këtu, shikojnë punimet e veta, inxhinieria bën të vetën dhe po shohim çfarë kemi lënë e çfarë po gjejmë. Ne jemi të betuar që punimet duhet të vazhdojmë dhe nuk kemi inat me asnjë njeri. Absolut, ne vetëm po zbatojmë detyrimet tona ligjore dhe urdhrat dhe ligjet të cilat janë në fuqi dhe vendimet e gjykatës së lartë, përfshi detyrimet të cilat rrjedhin nga Asambleja e Përgjithshme e Vias. Situata në aeroportin e Vlorës u tensionua sërish këtë tonë, teksa përfaqësuesit e MAPCO-s u rikthyen në kantier për të vijuar punimet, duke argumentuar se po zbatojnë vendimin e gjykatës së lartë. Gjatë hyrjes në kantier pati përplasje me personelin e sigurisë, ndërsa në zonë dolyen edhe forcat e policisë për të menaxhuar situatën. Temperaturat e larta të kësaj fundjave kanë sjell fluks të lartë pushuesish në jug të vendit duke populluar plazhin e Borshit. Vetëm gjatë dielës qindra qytetarë dhe turistë vendaze të huaj kanë zgjedhur Borshin, çka tregon se sezoni turistik ka nisur me një intensitet të lartë. Temperaturat e larta që kaluan 35 gradë Celsius këtë fundjavë sollën fluks të lartë pushuesish në jug të vendit, duke mbushur plazhin e Borshit e duke rënduar qarkullimin në dalje të Vlorës gjatë mbrëmjes së të dielës. Vetëm gjatë dielës që lan pas, qindra qytetarë dhe turistë vendase të huaj zgjodhen plazhin e Borshit për të kaluar ditën pranë detit, ndërsa siç duket edhe nga pamjet, Bregdeti ishte i tej mbushur me pushues, të cilët shijuan ujërat e kristalt, hapësirat e gjelbra dhe shërbimet me çmime të përballueshme. I konsideruar si një nga plazhet më të preferuar familjare në jug të Shqipërisë, Borshi vijon të tërheqë çdo ditë qindra vizitorë, ndërsa sezoni turistik duket se ka nisur me intensitet të lartë. Ndërkohë mbrëmja e të dielës ishte e shoqëruar me trafik të rënduar në bypassin e Vlorës, si pasojë e largimit masiv të pushuesve që zgjodhen pikërisht qytetin dhe Bregdetin e Jugut për fundjavën. Qindra automjete të nisura drejt kthimit duke krijuar radhë të gjata në dalje të qytetit. Sipas pamjeve në teren, kolona e automjeteve u shtri për disa kilometra nga zona e Pusit të Mezinit deri në rreth rrotullimin e daljes drejt autostradës.
Fluksi i lartë i vizitorëve gjatë fundjavës dhe temperaturat përvoluese sollën një ngarkesë të shtuar në një prej akseve kryesore hyrëse dhe dalëse të Vlorës, duke e kthyer mbrëmjen e të dielës në një tjetër test për qarkullimin rrugor në kulmin e sezonit veror. Sezoni turistik në Gjirokastër ka shënuar kërkesat e para për apartamente me qira. Më të interesuarit sipas agjencive imobiliare janë shtetasit italian dhe polak, me rezervime deri në 30 ditë. Akomodimi i turistëve në pjesën e poshtme të qytetit duket se po kthehet në një konkurrencë me bujtinat që operojnë pranë zonës muzeale, ku çmimi është i lartë. Sezoni turistik në Gjirokastër ka shënuar rritje të kërkesave për apartamente me qira, kryesisht në zonën e poshtme të qytetit. Më të interesuarit sipas agjencive imobiliare janë shtetasit italian dhe polak, ku rezervimet variojnë nga 15 deri në 30 ditë. Aktualisht qiraja e një apartamenti 2+1 në këtë periudhë është rreth 30.000 lekë të reja në muaj, ndërsa ato ditore variojnë nga 30 deri në 50 euro, kjo në varësi të hapësirës dhe pozicionit. Shumica e turistëve të huaj zgjedhin apartamente me qira jo vetëm për shkak të çmimit, por edhe privatësisë. Për sa i përket vitit 2026, këtij 6 mujorshi të parë të vitit, qirat kanë qenë në rritje, por me një çmim aktualisht për apartamentet 1+1 me një vlerë 200-250.000 lekë, 20-25.000 lekë të reja, apartamentet 2+1 në vlerën 250 deri në 350 dhe 3 njëshet janë një çik më pak të kërkuara si përfaqet e mëdhaja se kapin një vlerë rreth 50.000 lekë të reja. Faktikisht 3 muajt e parë të dimrit me fjalë nuk kishin ndonjë rritje, por për sa i përket 3 mujorshi tjetër dhe aktualisht deri tani në muajin qershor që jemi, ka patur rritje nga të huaj nga shtetas italian dhe polak, faktikisht, për sa i përket gjithmonë zyrës son. Ka patur, por me qira mujore, që do të thotë që në këto 3 muajt e tjera, sezoni bën të vetën, janë të justifikuara faktikisht deri diku, por çmimet janë çuar pak, themi të drejtën. Në këtë 3 mujorsh kanë shkuar apartamentet 1+1 në vlerën 30.000 lekë të reja deri në 35.000 lekë, 2 njëshet kapin vlerën 35.000 lekë deri në 450.000 lekë dhe 3 njëshet sërish kanë ngelur prap të pakërkuara, themi të drejtën. Rezervimet kanë qenë për fatin kohor 15 ditor nga shtetas të huaj dhe 1 mujor. Ndërsa për sa i përket ditoreve, qirave ditore, qira ditore kapin një apartamentet, kapin një vlerë rreth 30-40 euro dita, në varësi të apartamenteve dhe të strukturës dhe të mënyrës se si është ai apartament, se sa luks, se sa qoftë nga vendodhja, qoftë nga investimi që është bërë. Këto apartamente kapin dhe vlerën 50 dhe në 80 euro dita, në varësi gjithmonë të apartament. Akomodimi i turistëve në pjesën e poshtme të qytetit duket se po kthehet në një konkurrencë të heshtur me pronarët e bujtinave, që operojnë pranë zonës muzeale, ku çmimi i akomodimit është më i lartë. Me vendimin e Bashkisë së Vlorës, mjetet e tonazhit të lartë ndalohen gjatë sezonit turistik të qarkullojnë në segmente rrugore që ndodhen në zona urbane të populluara. Por, në realitet, mjetet e tonazhit të rëndë në pikun e sezonit turistik qarkullojnë kudo. Dukuria shoqërohet me heshtjen e policisë bashkiake. Me vendim të Bashkisë së Vlorës dhe Këshillit Bashkiak, të gjitha projektet private duhet të pezullohen përgjatë sezonit veror. Gjithashtu mjetet e tonazhit të rëndë kanë kategorikisht të ndaluar përgjatë muajve të verës dhe dimrit të qarkullojnë në segmentet rrugore, të cilat ndodhen në zona urbane të populluara dhe të frekuentuara. Por në Vlorë të dy këto urdhra dhe rregulla shkelen masivisht. Mjetet e tonazhit të rëndë në pikun e sezonit turistik qarkullojnë kudo. Urdhrat e vendosur për ndalimin e qarkullimit të tyre nuk zbatohen as pak. Mjetet e tonazhit të rëndë janë kthyer në një gangren të vërtet për qytetin e Vlorës, pasi në shumë segmente rrugore qarkullojnë të pashjetësuara edhe në pikun e sezonit veror, duke ndikuar më pas në rëndimin e qarkullimit rrugor, por gjithashtu edhe në një sër problematikash për sa i përket ndotjes së shkaktuar në qytetin e Vlorës.
Megjithse ka qarkullim të rënduar të automjeteve në qytet, mjetet e tonazhit të rënd futen dhe qarkullojnë dhe në brendësi të bulevardit të Vlorës, ku e ka në mënyrë kategorike të ndaluar. Gjithashtu ato qarkullojnë dhe në lungomare, duke ndikuar ndjeshëm në përkeqësimin e trafikut rrugor. Të pashqetësuara këto mjete qarkullojnë dhe në brendësi të lagjeve të qytetit, si dhe në segmentet lidhëse mes zonave të banuara. Puna e policisë bashkiake në ndalimin dhe evidentimin e këtyre rasteve është inekzistente. Dukuria shoqërohet me indiferencën e policisë bashkiake, e cila duhet të ndalojë dhe të evidentojë rastet, pasi edhe projektet private, të cilat duhet të ndalonin punimet në qytet, vijojnë punën pa u shqetësuar. Vlen të theksohet se për këto mjete, gjobat mungojnë dhe ndëshkimet janë minimale. Ligji dhe rregulloria parashikojnë deri në pezullim të lejes së drejtimit dhe pezullim të automjetit, por numri i mjeteve që kanë marrë gjoba është shumë i ulët dhe i papërfillshëm krahasuar me fluksin e mjeteve të tonazhit të rënd që lëvizjen në rrugët e qytetit. Agjencia Kombëtare e Bregdetit vijon kontrollet në të gjitha hapësirat publike dhe private të plazheve në Vlorë për mënyrën se si po shfrytëzohen hapësirat e plazheve në këtë territor. Mësohet se janë konstatuar disa subjekte të cilat i kanë dalë jashtë hapësirës së përcaktuar që kanë në kontratën për shfrytëzim. Agjencia Kombëtare e Bregdetit, Policia Bashkiake, inspektorët e Bashkisë së Vlorës si dhe Policia e Rendit në të gjitha hapësirat publike dhe private të plazheve në Vlorë. Po kontrollohet çdo hapësirë plazhi me aksionin që ka nisur në lungomare, aty ku është dhe fluksi më i lartë i parcelave të plazhit. Kontrolli konsiston në zbatimin e territorit që çdo subjekt ka të përcaktuar për shfrytëzim me Bashkinë e Vlorës dhe Agjencinë e Bregdetit. Siç mësohet, janë konstatuar disa subjekte të cilat kanë dalë jashtë hapësirës së përcaktuar që kanë në kontratë për shfrytëzim. Gjithashtu po verifikohet numri i çadrave dhe shezlonëve nëse këto të fundit janë vendosur sipas kritereve të përcaktuara me ligj. Një numër i konsiderueshëm çadrar dhe shezlonësh janë sekuestruar nga subjektet të cilat nuk kanë respektuar kriterin ligjor. Gjithashtu, ka pasur tërheqje vëmendje për subjektet private për mungesë të rojeve të sigurisë. Siç mësohet, nga plazhet e Vlorës janë hequr dhe sekuestruar pjesët përbërëse të hapësirave të plazhit si bazo lulesh, pemë, ndriçues, si dhe reklama të ndryshme. Gjatë së dielës, edhe kjo e hënë janë shoqëruar me trafik të rënduar në aksin e rrugës Transballkanike në Vlorë, si pasojë e numrit të lartë të automjeteve që janë drejtuar qytetit dhe plazheve të tij, duke krijuar kështu vështirësi në qarkullim dhe monesa të konsiderueshme. Piku i sezonit veror ka rikthyer edhe një herë në rrugët e qytetit të Vlorës trafikun e rënduar për shkak të përqendrimit të lartë të numrit të automjeteve. Kjo e hënë në qytetin bregdetar nisi mes trafikut në akset kryesore rrugore, por edhe në ato dytësore pati trafik të rënduar, duke e bërë tepër të vështirë që drejtuesit e automjeteve të qarkullojnë ato. Kjo javë e re në qytetin e Vlorës ka nisur me trafik të rënduar. Fluksi i lartë i turistëve të cilët kanë zgjedhur në fakt Bregdetin e Vlorës për pushime ka bërë që në shumë segmente rrugore të kemi trafik të bllokuar. Oraret me përqendrim më të lartë të trafikut rrugor janë ato ku pushuesit shkojnë apo kthehen nga plazhi, ndërsa segmentet rrugore me trafik më të rënduar janë ato rrugë që të çojnë drejt Bregdetit. Rrugët me më tepër trafik të rënduar ishin ato si aksi i Transballkanikës, rruga Kosova, por edhe lungomare. Tepër e vështirë për të ecur me automjet edhe në bulevardin e Vlorës, si edhe në aksin Vlorë-Radhi-Morikum. Edhe diela po ashtu përfundoi mes trafikut dhe kaosit të qarkullimit. Fluksi i lartë i pushuesve të cilët vizituan qytetin gjatë fundjavës bëri që në segmentet rrugore në zonat bregdetare të duhen orë për t'i përshkuar. Kthimi i pushuesve vendas në qytetet ku jetojnë dhe punojnë shkaktoi një kaos në qarkullimin rrugor në të gjithë akset rrugor përgjatë gjithë vijës bregdetare jugore. Në shtimin e trafikut në qytet ndikuan negativisht edhe punimet që po kryen në qytet në sezonin veror, riasfaltimi i rrugës Kosova në të cilin po punohet në pikun e sezonit veror dhe të trafikut. Të nderuar shikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin informativ të orës 14 këtu në Blu Televizion. Bashkë miru takofshim.